Shqipëria 2030 do ta mishëroj të gjithë progresin e 4 mandateve të Partisë Socialiste, por do fitojmë zgjedhjet dhe do shkojmë drejt përmbysjes përfundimtare të regjimit monistë Edi Ramës. Shkruar nga Eduard Zaloshja. Edi Rama mblodhi dje drejtuesit politik të qarqeve të Partisë Socialiste dhe kryebashkiakët e majtë të vendit tek Pallati i Kongreseve. Edhe pse nuk ka patur ndonjë deklaratë publike pas asaj mbledhje, qarkullojnë zërat se Rama ka kërkuar përmirësimin e rezultatit të Partisë Socialiste në çdo qark, krahasuar me zgjedhjet e fundit parlamentare. Në vitin 2021, Partia Socialiste siguroi 74 mandate parlamentare. E në qoftë se arrihet përmirësim rezultati Partisë Socialiste në çdo qark, i bie që të marrë të paktën 86 mandate në vitin 2025. Por sa e mundur është kjo? Nga një analizë statistikore e rezultateve zyrtare të zgjedhjeve të vitit 2021, rezulton se Partia Socialiste mori mbi 104.000 vota të vlefshme, më shumë se çfarë duheshin për 74 mandate që sigurojnë në ato zgjedhje. Kjo llogaritet duke ulur votat e Partisë Socialiste në secilin qark, deri në atë pikë ku mandatet e saj nuk do të rrezikoheshin nga partitë e tjera në garë. Në qarkun e Tiranës, Partia Socialiste do të siguronte po 18 mandate, dhe sikur të merrte 21.715 vota të vlefshme më pak se ç'mori. Ose në qarkun e Elbasanit do të siguronte po 8 mandate, dhe sikur të merrte 20.000 vota të vlefshme më pak se ç'mori. Analiza e sipër përmendur shërben si një urdhëfyes statistikor për mundësinë e shtimit nga një mandat për Partinë Socialiste në çdo qark. Sepse Partia Socialiste mori atje 21.715 vota të vlefshme, më shumë se që duheshin për të siguruar 18 mandate të vitit 2021. Dhe, për më tepër, si rjedhoi arritjes së numrit të shtetasve që figurojnë në regjistrin e gjendjes civile të qarkut, Tirana do të ketë 37 mandate parlamentare. Nga ana tjetër, qarku Elbasanit është kandidati dytë më i mundshëm, sepse Partia Socialiste mori atje 20.078 vota, këto të vlepshme më shumë se që duheshin për të siguruar 8 mandate në vitin 2021. I treti është qarku i Dibërës, ku Partia Socialiste mori 14.232 vota të vlepshme, më shumë se që duheshin për të siguruar 2 mandate të vitit 2021. E ndërsa në qarqjet si Shkodra, Lezhë, Durrësi, Fieri, Vlora dhe Korça, është statistikisht e mundshme që Partia Socialiste të shtojë nga një mandat, në qoftë se i përmirëson disi përqindjet e votave të 2021-shit. Më e vështirë do të jetë në qarqjet Berat dhe Gjirokastër, ndërsa pothuajse pamundur në qarkun e Kuksit. Por në ndonjë qark ku kryebashkiakët e Partisë Socialiste shënuan e përsi të thellë ndaj kandidatëve të Berishës, ekziston mundësia që Partia Socialiste të shtojë nga 2 mandate. Krahasuar me 2021-shin, shkruan Zaloshja që njihet si një nga ekspertët më të mirë të sondazheve. Ky parashikim vjen se Partia Demokratike nuk duke se do të sjellë risi dhe emra të rinj në këto zgjedhje. Nëse Partia Demokratike do të kishte fytyrë të re leadershipi, Partia Socialiste do ta kishte të vështirë të merrte mandatin e 72-të, ndonse është para Partisë Demokratike si elektorat. Editoriali Koha Jonë.